Tema e ditës së sotme në Edil, konkretisht në rubrikën Trotuar, ishte mesazhet dhe komentet e urrejtjes që personat e njohur marrin në rrjetet sociale. Ronaldo Sharka ka zbuluar mënyrën se si Kristalia i menaxhon këto mesazhe, ndërsa tha se ai u dërgon fotot e organit gjenital. Ai tha se nuk po bënte shaka, por është fakt, pasi i ka parë vetë mesazhet. Është vetëm një person që ka zbuluar formulën se si parandalohen këto mesazhe. Ky është Kris Dragotalia, i cili u dërgon fotot e organit gjenital. Të betohem, ma ka dërguar vetë mua, dhe ma pasa ta friksohen dhe nuk i shkruajnë më. Është fakt, ma ka treguar vetë jo foton, por edhe metodën që përdor u shpreh Ronaldo.